zona. Dini që e teftuar zyrtarisht në Kryeministri për drek zotin Beleri? Ju të së kemi të gjuar një. Ja po ja themu. Kur e kishtë teftuar? E kishtë teftuar për para 2-3 vitesh. 2-3 vite, ok. Tani u bëgdhë dhe analfabet. Kur eftoj për të diskutuar në një drek 3 orëshe, ishte i ditur dhe erudit atere. Tani u bë analfabet dhe gdhë. Po për çfarë eftoj? Se nuk ishte kryetar bashkie. Eftoj si përfaqësues të komunitetit Himarjot për të negociuar për çështjen e pronave. Për çështjen e pronave? Po. Po ku u prishën ujitin në gjithë mitë? Kësi ku nuk ishte kryetar komunitetit. Pra, po ju them, vazhdojni me kryetar dhe me prisa. Po ju them përfaqësues, e kuptoni çfarë është përfaqësues dhe çfarë është prisi? Përfaqësues tash. Po. Edhe unë çfarë përfaqësues komunitet. Është tjetër prisi, është tjetër përfaqësues. Ai ishit kundër fjalë, po më kishte korrigjuar më. Më kishte korrigjuar, e kishim brenda koshit për konceptin jemi okay. Dakor. Mos mbetemi te kjo, se zoti dule sa fa një fakt. Do t'ju pranoj, jam mash okay me veten sa tonë. Do kujdesem t'ju filloj një fjalë 2-3 vite më parë. Që të përmirësoni edhe këtë drejtë. Vallai, studimet i kam bërë jashtë, do t'i dule, kështu që prandaj se përdonim me Shqipe, do fisë do një gjutje dhe më një. Shqipe në përdojnë shumë mirën, po do një fjallë mund këtë shpëtuar. Po, zbetemi të kjo, Zoti Dule në dha një faktë, që ne nuk e dinim të paktën, që Zoti Rama e paska kërkuar Fredi Bellerin në një drek në Kryeministri, 2-3 vite më parë, 3 orë, për në qështjen e pronave. Po, do të adishtë se pëshjeshe, Ela. Pse pëshjeshe? Sepse dhe tani përshioja shumë debatin me Zotin Dule, sepse ja thashe dhe në fillim do me thënë ka aftësit jashtë zakonshme për politikani, por që tani më duket se e lëshoj pak nivelin. Jo, se s'kam, nuk jam unë një rëndësishëm të themat fjalë për ju. Po? Por Zoti Berisha mund të ketë ftuar në zyrë Zotin Rama. Zoti Meta ka ftuar në zyrë Zotin Rama. Edhe pastaj në përfushata thonë që a thonë për njëri tjetrin. Pra, një kryeministri, për cilit në përstudio, i thuet çdo lloj akuze, penale, morale, politike, etnike, qa duash ti, që në ka ankese madhe pse i ka thënë një kandidati gjatë fushatës, i ka vënë në dyshim, si pas ti, aftësit intelektuale, unë basë është intelektuale madhe dhe Rama gënjen. Por, që një person që ti edhe ndërkohë që po të të kritik... Ska në rëndësi që i ka dhëne. Puna që këta si japin mëmo, si je pas një televizion, po sëtë për parëndësi. Të dim terenin ku lëvizim.